Esperei descer, tinha dito para o publicitar, que estou aqui. Tiguroi, festa na alfabetet, të festohet për shumë vite, me radhë të gjithë arsimtarve, mësuesve, profesorve, të gjithë arsimdashve dhe mbar populli shqiptar kudo që janë. Сосулзи во очите на ставничката Римзија Јашари, ја причека екипата на ТВ-21 на денот на азбуката на албанскиот јазик и се подсети на тешкотиите во образованието во општина Куманова. Арсимин на Куманов ка пас një farë vullnet në fillim, kur kom fillu unë të punoj, edhe sot kemi shumë ngecje, për një, nuk kemi objekte, nuk kemi vende ku të mund ato të vetë të shprehin, të mund të përparojnë, si kurse që të gjithë tjerët duhet pak ma tepër të angazhohemi, si kurse që jemi angazhu ne, me gjithë se kemi pas shumë pengesa, kemi pas shumë mosmarrveshje për me vullnetin tonë, kemi shpreh dëshirë që gjithmonë të hecim përpara dhe të amundsojmë të rive të kenë një jetë më të mirë, të mund të shkullohen si të gjithë tjerët edhe tonët në gjuhën e tyre. За 44 години во кои работела како наставник, таа истакна дека разликите од генерација во генерација се многу видливи, но есенцијални за квалитетно образование со цел да се подобрат условите и волјата на младите. Си të kenë mjetet me të cilat do të mund të punojnë, atëherë mund të zhvillohet edhe arsimi, mund të ndryshojë gjithë ajo. Po në qëse nuk kanë mjetet, po qëse nuk kanë kushte, nuk mund të të ndryshon asë që narsi. Наставничката Римзија го спомена и фактот на иселувањето на младите од нашата држава и истакна дека младите гледаат перспектива во странство, а тоа го оцени како лош феномен во нашата земја.